Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nuk do të harxhoni asnjë lekë, këto dy përbërës që keni në kuzhinë do ju bëjnë 10 vite më të reja. Çdo grua dëshiron të ketë një lëkurë të butë dhe një pamje rinore. Ndërsa kujdesemi për ju dhe pamjen tuaj, do t'ju paraqesim një maskë natyrale, e cila do t'a bëjë lëkurën tuaj të duket e shkëlqyer dhe do të fshehë vitet që keni. Është e lehtë për të përgatitur dhe e përballueshme nga të gjithë. Përbërësit janë 1 e dyta luk çaj, lëng limoni dhe 1 e bardhë veze. Udhëzimet e përgatitjes dhe përdorimit. Së pari, rrihni të bardhën e vezës në një tas të vogël, derisa të bëni një lloj shkume të qëndrueshme. Më pas, hidhni lëngun e limonit. Përzieni sërish, pastroni fillimisht fytyrën dhe qafën, lani duart para se të aplikoni maskën. Më pas, aplikoni me gishta në fytyrë dhe qafë me lëvizje rrethore. Lëreni të veproj për 5-10 minuta. Pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë. Përfundojni trajtimin me një krem hidratues. Përsëriteni këtë procedurë 3-4 herë në javë dhe rezultatet do të jenë të mahnitshme. Maska rigjeneruese me kos, banane dhe limon, e cila heq njollat kafe, shenjat e akneve dhe ju rinon me 5 vite. Ekspozimi i vazhdueshëm në diell, çrregullimet hormonale dhe përdorimi i produkteve të kozmetikës jo cilësore janë disa prej shkaqeve kryesore të cilat çojnë në shfaqjen e njollave kafe në fytyrë. Por nga se shkaktohet ky problem as pak estetik, gjithçka lidhet me mbiprodhimin e melaninës. Melanina dhe qelizat përgjese për prodhimin e saj, melanocitet, janë përgjeset e drejtpërdrejta për pigmentin e ngjyrës së lëkurës. Në qoftë se ju jeni një rando femra që ka një lloj kafe në fytyrë dhe jeni lodhur duke provuar kremra dhe trajtime jo të efektshme, kjo maskë është ajo që ju duhet. Për të realizuar maskën ju nevojitet kos, banane dhe limon. Të kombinuar së bashku këta tre përbërës, jo vetëm që do të zhdukin njollat kafe nga lëkura juaj, por do t'i japin asaj butësinë e një bebeje. Kosi është një nga ato ushqime çuditëbërëse që nuk duhet të mungojë, jo vetëm në regjimin tuaj ushqimor, por edhe në ritualin e përkujdesjes së fytyrës, flokëve apo trupit, i pasur me probiotik, zinc, kalcium dhe acid laktik, ai është produkti ideal për të hidratuar dhe eksfoliuar lëkurën dhe luftuar aknet. Banania nga ana tjetër është e pasur me mangan, vitamin B6, C dhe E, si dhe shumë përbërës, me veti antioksiduese që luftojnë veprimin e radikaleve të lira në lëkurë, kurse limoni mbreti e agrumeve është një depo e vërtet me vitamin C. Ai ndihmon për të eliminuar qelizat e vdekura nga lëkura, nxit prodhimin e kolagjenit dhe eliminon njollat e ndryshme. Përgatitja: shtypni një banane të pjekur mirë, 2 luk gjelle me kos dhe 3 luk gjelle me lëng limoni të freskët. Pasi t'i keni përzier mirë e mirë, derisa të formohet një masë homogjene dhe kremoze, aplikoni në fytyrë. Këshillohet që të mbahet në fytyrë për 30 minuta dhe më pas ta lani me ujë të ftohtë. Do të vini re ndryshimet e para që pas përdorimeve të para. Vendos një oriz në fytyrë dhe rezultatet do të jenë të mrekullueshme. Deri më tani mund të keni menduar se orizin e përdorni vetëm në gatim, por nuk është kështu. Ju gjithashtu mund ta përdorni orizin për të bërë pastrues të fytyrës dhe ilaçe shtëpiake. Shumëllojshmëria e lëndëve ushqyese në oriz e bën atë ideal për ta mbajtur trupin
të shëndetshëm dhe të parandaluar disa nga problemet shëndetësore për sa kohë që konsumohet në moderim, si ta përdorni. Përbërësit janë një e dyta filxhan oriz, një filxhan ujë, një lugë çaj mjalt nëse keni lëkurë të thatë, disa pika lëng limoni nëse keni lëkurë shumë të yndyrshme, tërshër, avokado ose përbërës të tjerë që ju dëshironi të shtoni. Udhëzime: zjeni ujë dhe më pas shtoni orizin dhe zjeni për 15 minuta. Kulloheni ujë në një enë të veçantë, mundësisht në një kavanoz qelçi, dhe më pas vendoseni atë në frigorifer. Më pas përzjeni orizin me mjaltin, lëngun e limonit dhe pjesën e tjetër të përbërësve. Aplikojeni maskën në fytyrën tonë dhe lëreni për të paktën 20 minuta. Në fund shpëlajeni maskën mirë. Maska rekomandohet të përdoret të paktën 2 herë në javë. Maska shtëpiake me vetëm 2 përbërës që lufton në rrudhat. Rrudhat janë të padashura nga disa dhe nga disa të tjerë jo, por në të dy rastet të gjithë duan t'i zvogëlojnë ato dhe ta bëjnë lëkurën ideale për rezultatin që ju dëshironi. Në fakt, ju mund të bëni maskën tuaj shtëpiake me vetëm 2 përbërës që keni në kuzhinën tuaj për të zvogëluar rrudhat. Çfarë do t'ju duhet? Qumësht dhe kakao. Pluhuri i pastë pa sheqer kakao është i pasur me antioksidant dhe i siguron lëkurës tuaj përfitime të shumta. Qumështi përmban acid laktik natyral, i cili zbut lëkurën dhe largon qelizat e vdekura. Kur kombinohen të dy do të habiteni se sa është ndriçme do të jetë lëkura juaj dhe sa do të zvogëlohen vijat e holla. Vendoseni këtë maskë në lëkurë të lagur dhe lëreni të veproj për 5 minuta. Shpëlajni atë me ujë të vakët. Për të parandaluar problemet e lëkurës duhet të filloni të kujdeseni për të që në moshë të re. Mirë po para se të blini kremra të shtrenjta, provoni të bëni maska me përbërës të cilët ju i keni në shtëpi. Maska natyrale që përmbajnë vetëm 2 përbërës mund t'i bëni vetë dhe t'i përdorni për të pasur një lëkurë më të shëndetshme. Domate dhe sot buke. Ju duhet të përdorni domate të freskëta dhe të lëngshme. Kjo maskë përmban shumë vitamina. Vitamin B9 eliminon aknet. Vitamina A lufton në mënyrë të përsosur thatësinë. Vitamina K heq pigmentimin e tepërt. Vitamina H dhe zinku ndihmojnë që lizat e lëkurës tuaj të rigjenerohen. Kaliumi hidraton, kalciumi zbut dhe kolina rinon dhe që të son lëkurën tuaj. Receta: shtrydhni një domate, përzdjeni atë me 2 lugë gjellë, sot buke, aplikoni në fytyrë dhe lëreni për 10 minuta. Lajni fytyrën me ujë, avokado dhe mjaltë. Avokado përmban kalium, kalcium, natrium, fosfor, hekur, bakër, zinc dhe vitamin E. Në kombinim me mjaltin, avokado mund të ushqej lëkurën tuaj. Merni një avokado dhe bëni një pure. Përzjeni atë me një lugë gjelle mjaltë. Aplikojeni këtë maskë në fytyrën tuaj dhe lëreni për 15 minuta. Shpëlajeni maskën me ujë. E barda e vezës dhe kastravec. Përdoreni këtë nëse dëshironi të keni lëkurë me shkëlqim. Kastraveci ka një efekt antiinflamator, kështu që do të pastroj dhe që të soj lëkurën tuaj. E barda e vezës është një ilaç ideal për lëkurën e yndyrshme. Përzjeni një të dytën kastravec me një të bardë veze të rrahur. Aplikoni këtë pastë të butë në fytyrën tuaj dhe prisni 15 minuta. Lajni maskën me ujë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!